Përshëndetje të nderuar shikues, po nisim këtu bashkë emisionin e pasdites Imazh. Po nisim sot me më vënes, për arsye se mysafiri i pjesës së parë, Ragmi Mustafa, kryetari i Këshillit Nacional të Shqiptarëve në Preshevë, është vonuar për arsye se ka pas bllokada në kufi, mirë po sigurisht bashkimi do të vijë më njëherë pas pjesës së parë. Ne sot do të flasim për lodrat e fëmijëve, të cilat janë konstatuar që janë të rrezikshme për shëndetin e tyre. Për të folur për këtë temë në studio kemi ftuar Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, cilët nuk janë përgjigjur ftesës sonë me arsye se kjo ministri nuk është do të thotë faktori kryesor, ashtu do thotë kanë vendosur ata që sot mos të jenë në studio. Kurse ne kemi vendosur që ta trajtojmë këtë temë, por ta trajtojmë në një formë tjetër, nëse mujmë me quajtur kështu getoarva, do të flasim për shqetësimin prindror. Pra, mirë se erdhën në studio, do të kemi edhe kronika të tjera të përgatitura nga tereni, do të kemi kopshte të cilat i kemi sjellur përmes kronikave ku kanë zgjedhur që të përdorin do thotë lodra drurit, po ashtu kemi disa opinione të prindërve të cilët po ashtu tregojnë për shqetësimin e tyre. Atëherë, po dëshirojmë së ardhe, faleminderit për kohën, kjo do të jetë tema për cilën do të flasim sot. Si është do të thotë janë asgjësuar 17.000 lodra, së fundmi lodra të cilat janë konstatuar që janë të rrezikshme për fëmijët, konstatuar që sjellin do të thotë probleme ndryshme. Si është që deri më tani do të thotë janë 20 vite që nuk është ndërmarrë asgjë për këto lodra dhe shqetësimi i prindërve sigurisht është mjaft i madh. Ju keni ngritur po ashtu në rrjetet sociale tema ndryshme ku keni biseduar me prindrit dhe në cilin nivel është shqetësimi, pse nuk është bërë deri më tani asgjë? Të faleminderit për ftesën. Po, fatkeqësisht do të thonë kjo ka qenë puna e parë cilën e kam menduar që ka ndodhur gjatë këtyre 20 viteve. Edhe janë vetëm 17.000 lodra që janë asgjësuar, mirë po kush e di se sa ende janë në treg, edhe sa nuk janë shqyrtuar të tjerë. Po kur e kam hap diskutimin, shqetësimi kryesor i prindërve kanë qenë çmimet e larta, kinse të lodrave të cilat janë organike. Dhe shqetësimi tjetër ka qenë mungesa e informacionit, se cilat janë produktet apo përbërësit e këtyre lojrave të cilat nuk referohen fëmijët me lujt me to. Për shembull, gjatë kohës kur kam qenë shtat zanë, unë fillimisht jam interesuar natyrisht për produkte të cilat i duhen Evës, siç janë shishja e çumshtit, cuclla mashtruese, pastaj lodrat për dhëmbe të tjerë. Dhe në të gjitha artikujt cilët i kanë lexuar, ka thënë që duhet me pas kujdes, sidomos nëse shkruan pa BPA. Do me thonë, nuk pa BPA, BPA free. Do me thonë, bisphenol A është ajo kimikalia e cila gjendet. Po nuk është vetëm kjo, fatkeqësisht. Po, ka edhe shumë kimikale të tjera të cilat na nuk i dim, mirë, po tri kryesore, të cilat i kam hasë gjatë gjithë kohës kanë qenë BPA, PVC edhe plumbi, do me thonë, që është edhe në tabelën e kimisë PB, do me thonë këto janë preparate të cilat nuk duhet me i pas produktet. E fatkeqësisht nuk gjenden vetëm lojna, gjenden edhe në produktet, për shembull në pjata, gjenden në lugë, gjenden në shishe, gjenden në tacat e bebeve e të tjerë. Edhe unë gjatë gjithë kohës jam mundu këto, do me thonë, mos mi pas produktet. Problemi shndron në faktin që në treg ka aq shumë sa që njerëzit nuk janë të njoftuar me këto dhe pastaj edhe sjellin dhurata. Do me thonë, okay. Mirë, do të vazhdojmë edhe më tutje do të flasim sepse edhe tani fillimisht do të ndjekim edhe një kronik e cila sjell asgjësimin do të thotë 17.000 lodrave të cilat janë konsideruar të rrezikshme për fëmijët. Kronikë e përgatitur nga kolegu Faton Saliu. Rreth 17.000 lodra në njësi janë asgjësuar nga Ministria e Tregtisë, të cilat janë konfiskuar brenda në treg, pasi kanë qenë të rrezikshme për shëndetin e fëmijëve. Asgjësimin e lodrave përsollën nga afër edhe Ministri Endrit Shala, i cili tha se prioriteti i tij do të jetë mbrojtja e konsumatorëve, derisa u bëri thirrje importuesve që të importojnë lodra në bazë të standardeve të kërkuara. Primari jemi do të jetë mbrojtja e konsumatorit në raport me cilësinë e produkteve me të cilat do t'i ketë konsumatori ynë. Kemi kërkuar rritjen e inspektimeve nga ana e inspektoratit tregut dhe gjithashtu edhe parandalimin e futjes në treg të çfarëdo malli i cili mund me qenë i rrezikshëm për përdorim nga ana e konsumatorit tonë. Lodrat u asgjësuan pas pajisjes me leje nga Ministria e Mjedisit. I pari kësaj ministrie, Fatmir Matoshi, tha se do t'i ofrojnë mbështetje Ministrisë së Tregtisë edhe në të ardhmen në mënyrë që ta mbrojnë shëndetin e konsumatorëve dhe fëmijëve.
e ka mbështetur Ministrinë e Tregtisë Industrisë, ka pajisur me lejet e nevojshme, me pëlqimet e nevojshme për asgjësimin e këtyre lodrave të rrezikshme. Të njëjtën gjë do ta bëjmë edhe në të ardhmen, jo vetëm për lodrat, për cilin do produkt që kërkohet të largohet nga tregu, për cilin do produkt që Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, shoqata konsumatorëve vlerësojnë dhe analizat vlerësojnë se është i dëmshëm. Aksionet për konfiskimin dhe asgjësimin e lodrave janë ndërmarrë pas kryerjes së analizave në Holand, ku 12 nga 15 lodra me origjinë nga vendet aziatike patën rezultuar jashtë standardeve dhe të rrezikshme. Madje 4 prej tyre kanë pasur përbërje kimike të jetë të dëmshme për shëndetin e fëmijëve. Por, sipas deklaratave të mëhershme të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, këto analiza mund të bëhen edhe në këtë institut, vetëm se duhet të akreditohen. E për këtë, Ministri Shala tha se do të ofrojë mbështetje. Unë ftoj Institutin e Shëndetit Publik që sa më parë të vjen dhe të pajiset në Ministrinë e Tregtisë, dhe t'i përplotëson gjitha procedurat kërkesat që duhet dhe të pajiset me akreditimin për të avorto. Kjo do të jetë një ndihmë jashtëzakonshme për Kosovën. Ne vetëm për të përfunduar analizat e kësaj sasie lodrave, Kosova ka shpenzuar dikon 22.000 euro. Ministri Shala tha se edhe 17 importe të tjera janë ndaluar në dogan. Po ashtu edhe sot gjatë ditës, një kamion me lodra është ndaluar në dogan, pasi sipas ministrisë ka pasur tentime të mashtrohen inspektorët me analizën e lodrave. Rikthehemi në studio të nderuar shikues, po kështu pak më herët një kronik ku është bërë asgjësimi 17.000 lodrave të fëmijëve, të cilat janë konsideruar që janë të rrezikshme për shëndetin e tyre. Këto arba janë 17.000 që janë asgjësuar, por ndoshta ka edhe shumë lodra të tjera të cilat duhet të asgjësohen. Për ty personalisht si prind, sa është shqetësuese kjo dhe sa e munduar që ti seleksionosh lodrat e Evës, vajzës tuaj, që nga fillimi, do të që nga lindja, sepse si duket nuk ka dhe informacionet shumëta, do të thotë se çfarë përmbajtje kanë këto lodra. Po është shumë shqetësuese, që thash edhe më herët, por njëkohësisht është edhe vështirë për me parandalu. Tash sidomos Eva që është rritë dhe po eksploron botën, tash po duhet me el shumë e hecë gjatë gjithë kohës, sepse kur ka qenë në karrocë, ndoshta edhe anësorit nuk është që e kanë lënë për mi po. Nuk po du me etiketu lokacione, mirë po në shumë lokacione në Prishtinë, ka lodra të cilat veç u pahen edhe në kronik që janë asgjësuar. Do me thonë ato veç kanë hyrë më herët, edhe askush nuk është marrë me atë çështje. Në anën tjetër, pjesa tjetër që nuk janë të ndërgjegjësuar, apo edhe unë base kur nuk kam qenë prind, nuk është se kom hulumtu për shumë informata për këto gjëra, kemi ditë që plastika është e dëmshme e të tjerë, mirë po nuk e dim për mbajtjen edhe çka mundin ato me shkaktu, edhe tash ka plot Eva dhurata që ka marrë. Edhe kur ka qenë e vogël Eva, unë i kam largu pa vetdijen e Evës, sepse Eva nuk e ka ditë se çka janë ato, mirë po ka qenë Rreziku që Eva gjithçka çka ka marrë në dorë ka futur në gojë, pasi që është bebe dhe këtë e bëjnë bebet. Ndërsa tash është problemi që kur Eva i shah ato lodra, unë e kam problemin për me i largu. Edhe patëm vendos me Robertin që lodrat cilat nuk ja përdorim Evës, domethënë cilat nuk i përmbushin standardet, cilat duhen me qenë, me lanë edhe me ekspozu në domë të Evës. Edhe tash me një artikull së fundmi që lexova. Edhe ekspozimi nuk është i mirë. Nuk banë, do me thonë toksinat rinë në ajer. Okej, ka dhe faktorë të tjerë cilat ndikojnë në këto, mirë po pak e frikshme ishte edhe kjo pjesë. Dhe tash ti që kjo është problemi me Evën, që duhemi me largu prej lokacioneve ku e dim që ka lojra, na ishim edhe në parkun e Gërmisë dhe atje pat lojra, do me thonë që janë gjitha ndej, edhe po mundohemi mos me ekspozut me gjana cilat nuk janë të përshtatshme për Evën. Po, këto arba më përmenda edhe më herët që do të të je pjesë një grupi ku e menaxhon, nëse nuk a bëj në rrjet social, po në Instagram. Ke ngritë si temë, ke ngritë si shqetësim edhe me nëna tjera. Çfarë përgjigje, sa janë të informuara, do të thotë për rrezikun që mund të shkaktojnë do të thotë këto lodra në fëmijët e tyre? Çfarë komente ka? Fatmirësisht, një shumicë e konsiderueshme e nënave të paktën me cilat rrethohem unë, e kemi diskutuar këtë temë edhe më herët, dhe natyrisht edhe atë natë diskutuam, domethënë kur e hapa atë temën. Po ka pasur edhe prej atyre që nuk janë pak, që gjatë gjithë kohës e kanë përmend punën e çmimet. Po. Që do me thonë, është e vërtet që janë të lira, mirë po pastaj duhet me mendu se sa kushtojnë iloaqet edhe trajtimi një fëmije, i cili është, do me thonë,
preke atë lodër, e fut në goja atë lodër, me thonë është në kontakt me këto kimikalet, cilat janë, mos të harrojmë që BPA-ja thash prapë në higjienën e bebit, në shishet e bebit, e të tjerë, do me thonë, duhet me pas kujdes, mos me pas BPA, sepse ka ndikim në të ardhme BPA-ja. Unë nuk jam ekspert, më vjen keq që nuk janë ekspertat e çështjes, do me thonë prej ministrisë e të tjerë. Mirë po, këto janë gjëra që janë faktorët kryesorë. Po, kjo ka qenë arsye sepse kanë qenë të ftuar, e përmenda edhe në prezantim, kanë qenë të ftuar në studio, por kjo ka qenë arsye e tyre që nuk janë vetëm ata do të thotë faktori kryesor. Okej, nuk janë, mirë po edhe janë. Do me thënë se kanë kalu kaq shumë vite edhe një ditë të bukur veç në çunë mëngjes edhe kanë vendosur me na shtjetët, me na tmerru, se s'është që nuk e kemi ditë, mirë po janë në pyetje 17.000 lodra, edhe kush e di se sa qindra mira janë ende në treg, edhe se sa prej tyre kemi kontakt ne me to, edhe kjo është goxha shqetësuese, do me thonë. Mirë po shkon duke u ngrit vedia. E vren në grup aty nga nëna që ka informata të dura edhe të mjaftueshme rreth kësaj çështje apo? Po, ka të dura, do me thonë, në të grupe ka edhe kimiste, ka edhe persona cilë të punojnë, do me thonë, e bojnë edhe këtë punë, edhe pas taj na japin edhe neve tjerave që jemi të vdekshme të zakonshme, veç që kemi kërku informata për këto çështje, ne edhe neve na informojnë se çka saktësisht me shiku në produkte. Mirë po ajo që e kom pa që në produktet evropiane nuk është se po di me e dallu, mirë po me qenë se në Google janë informatat më shumë të në gjuhën angleze dhe vinë zakonisht nga Amerika na servohen, në 10 artikuj e kom pa që tashti për me bu edhe më të thjesht për prender, i kanë shënju me numra, edhe thotë që nëse shikoni artikujt, nëse është numre 1, 2 dhe 4, atëherë këto produkte mundin i me i vlerëshëm, sepse janë të pastruara nga toksinat, nga kimikalet e të tjerë. Mirë po, në Kosovë nuk kam rikja, unë nga njëherë, me thonë drejtën, nuk du mu të regu shumë skeptike apo s'podi, me thonë që jo nuk i besoj tregut kosovar, sepse unë i tregun kosovar vlej produkte dhe jam shumë e knaqur. Faktu edhe po jetojnë anë tjetër. Mirë po, unë friksohem edhe shumë, sepse mendoj që edhe munden me falsifikua ato, sepse shumë e thjesht me vendos një BPA free, produktet me ja vendos, apo me vendos certifikatën e të tjerë. Do me thonë, këto janë punë të cilat duhet me verifiku shteti, edhe duen organit kompetente me umarë se me qka faktikisht që në treg. Unë për vete e mbaj mend, sepse tash edhe po preferohen ma shumë lojrat cilat janë drurit. Unë së të fund mija ko marë evës, se të nxere, okej. Se do të flasim për lodrat e drurit për pastaj, sepse kemi edhe kronikën cilën e përmenda që do të asjelim ku në një kopsh do të përdoren lodrat e drurit. Po qëndrojmë këtu tek shqetësimi i prindërve dhe të pyeta pikërisht për këtë, meqense se në vazhdim do të sjellim disa opinione të qytetarëve dhe rreth lodrave të cilat po konsiderohen të rrezikshme për fëmijët. E shohim se sa janë shqetësuese për prindrit, në fakt. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë së fundi ka filluar të tërheqë disa lloje të lodrave të fëmijëve, që shiten në tregun e Kosovës, e që dalin të kenë materiale jo të shëndetshme për fëmijët. Në anën tjetër, edhe qytetarët shprehen se duhet pasur kujdes në zgjedhjen e lodrave që blejnë, por që është e vështirë. Si e bëni për zgjedhjen e lodrave fëmijëve? Normal në bazë të moshës që e kanë fëmijët. Si fillim shkojnë lodrat më të buta, normal për foshnja. Mandej lodrat pak më të forta dhe kështu. Lodrat në tregun tonë që janë, sidomos këto në për rrugë, si konsideroni, janë sigurta këto? Fatkeqësisht nuk janë sigurta. Pasi që dihet, ato mundën më mbush me plohen, me bakterje. Mandej lodrat plastika e cila ju vjenera dhe ato janë dëmshme për shëndetin e fëmijëve. Kështu që apet ma mirë me ble, mendoj me marrë një lodër me ja ble fëmijët që është kvalitet, një, po e jo shumë cilat mundë me shkaktu probleme. Deri që tash kemi ble gjithkon, jo gjithkon, po do qëto që i kemi na, e tash e tutje që si pas lajmërimeve zëtona mi ble, me këshirë do lodra ma kvalitet. So i konsideroni lodra që janë sigurta këto që shiten tek ne? Valla, asë një pikë bile, heq, që janë sigurta, se asë nuk e dim prej ardhen, asë nuk e dim me a i kanë kontrolu, asë kur gjë heq. Lodra zakonisht i përzgjedhim ato të cilat kanë certifikat CE, do që janë për Evropë. Këto lodra të cilën që i shohim në për rrugë që shesin? Po zakonisht veç ka njerë kur fëmija na detyrojnë gjithçysh. I konsideroni që janë sigurta? Jo, as pak sigurta. Këto zakonisht janë shumica pa certifikata cilësisë.
Rikthehemi në studiot e ndëruar shikues, ndoshta kështu disa prej opinioneve gëtuar të prindërve sidomos cilat janë të shqetësuar. Njëri tha që mundohem që ta ketë CE atë certifikatën do thotë në ambalazh. Ju pak më herët tha që kjo mund të jetë edhe falsifikuar. Nga çfarë po niseni nga që mund të jetë falsifikuar? Ke rastis në ndonjë lodër tilla apo se ky mos lodrat të cilat janë tash që janë shkatru që në zgjësu, e kam pas certifikatën CE. Unë preferoj shumë që lodrat me qenë të ambalazhume dhe me pas më shumë informata, sepse veç për pas 3 reshtave, pa BPA, CE edhe vitin, moshën, do me thonë prej kur një fëmijë mundet me lujt me të, do me thonë, kam nevoj për me letëzu ma shumë, do me thonë me pasi qëfar ngjyrues kam përdore të tjerë. Edhe është këgja për mos me i besu për vetë faktin që ka dyqanet të cilat janë të certifikuara, mirë po era e lodrave është e të mërshme. Do me thonë përmbajnë plëmë. Edhe janë toksinat të cilat i rohën nga ato lodra dhe me kalimin e kohës ato fillojnë edhe me u prish edhe në vete. Unë një problem e kam me Evën, një problem, kushtimesh për thama është fëmijë, unë edhe Roberti mundohemi që mos me ja plotësu qefin në këtë aspekt, do me thonë veç pëse e ka pa një lodër me ja ble, Eva e ka njëherë mujtë me një dyqan, shkojmë edhe ka drejt me zgjedh një lodër, zakonisht zgjedh kafshë dhe është pak ma e lejtë për neve, mirë po, kur del me gjyshin tem, sër gjyshin e vetë, gjyshin nuk ja prish qefin, ta më puna, edhe shumë shpesh hekin, pas ta i deri sa shkon Eva me flajt për me hekat lodër, me largu, mos me pa mu kur Eva... Po sepse edhe fëmijët janë të ekspozuar, po amë në përsheshen e Prishtinës pëtush se shqitës ambulant, gjdo 2 metra ka edhe... Si një arrit, si po ja arrin atërë, sepse ajo është Eva bën edhe histeri, do me thonë, na mundohemi që me jam shef. Eva nuk kuptojnë me thonë nuk bën, nuk është e shëndetshme, edhe kanë me shku edhe shumë ko që nuk ka me kuptu, sepse është veç një fëmijë, edhe po thonë prap është problem tek prendërit, se neve na bjen bara, pastaj se nuk është e lehtë as për neve për me pa Evën të çajt, pse na nuk po ja japim një lodër. Në anën tjetër ka edhe prindë që thonë hajt se nuk bëhet nomi që luan 1 orë me to, që luan 2 orë, domethënë, po mlidhen ato 1 orë edhe 2 orë, edhe pastaj bëhen shumë edhe bëhen të dëmshme. Mirë, si a ke bërë do thot klasifikimin e këtyre lodrave, Evës? Po du me dalë nga kjo ana jote më shumë personale, që ndoshta edhe një nëndot e ka pak më letë nga rrëfimi jotë se si me i klasifiku lodrat për fëmijët e tyre, lodrat cilat nuk janë të rrezikshme. Do me thënë në Kosovë fatmirësisht është se njihen edhe brendet prej cilave vinë lojrat, edhe jo mundu me shkum pas të asaj, mundet me t'ingu tepër naive edhe kjo, mirë po unë i besoj disa brendeve këto cilat janë, edhe cilat nuk janë as pak shtrejta, sepse komentet ma të ndojnë që nuk ki logari me ble, edhe lojnat cilat janë të shëndechme. A dalon shumë këtu qmime se po të ndërprej goto arba, me qenë se e dim gjendjen tonë ekonomike, ndoshta jo gjithë kanë mundësi për me ble dhe i ponohë që... Nuk është dalemi madhë, mundet me qenë në 2-3 euro. Do me thonë vend se mi ja ble 2 lojra, ja ble një, po ja ble në kualitative, edhe edhin që nuk kam mi shkaktu problem fëmijës tënd në të ardhmen. Do me thonë, për atë arsye unë e di, unë ble Evës edhe entertainer lodra, edhe aty kushton për shembull 1 qenë kushton 6 euro, e njëta e gjenë në një dyqan tjetër, bas edhe më shtrajt e gjenë, mirë po unë aty e di që janë të certifikuara edhe vinë nga Anglia në Kosovë. Do me thonë, kjo është mënyra se si unë i seleksionoj lodrat. Pastaj është një dyqan tjetër, tek i cili nuk ja ble Evës lojrat, sepse unë e di që atyre du të me qenë materiali edhe organik. Do me thonë, pambuk organik duhet me qenë. Nuk është pambuk organik momentin që beba po sa e futë në gojë, e ka gojën krejqime. Kështu se në etikete shikon, edhe sa për ato asa e shkruan që është e certifikume nga Evropa, e të tjerë, unë nuk mundem vetëm ashtu me besu, sepse po flasë për produkte cilat vëç u panë në video që në shkatru, edhe kam pas të enë e shkrume. Po, mirë, përmbajtjen e lodrës është me letë që duhet do thot çdo produkt ta ketë se çfarë përmbajtje ka, do thot cilat janë ata përdoruese që janë përdorur për krijimin e saj. I gjen përgjithësi apo çfarë përqindje gjenden ato? Tek ta nuk mundesh me. Jo, tek ta jo, sepse nuk e kanë paketimin, domethënë. Edhe nuk mund e kanë tek plastika për shembull të shkrume, shpesh ras nuk shihet se çka po shkruan atë, edhe nuk mundesh me ditë se çka ka, sepse në një hapësirë
hapësirë 1 cm me 2 cm, nuk është se mund është me fut shumë informata. Unë prapë po them, kryesorja është me pa se a ka PVC, a ka BPA edhe a ka plumb në te. Edhe gjithashtu diçka tjetër është që bebet nuk duhet, sidomos në moshën 3 vjeçare, me u ekspozu në lojrat të cilat janë me bateri, sepse i duhet shumë pak baterisë që me ndiku shumë keq në organizëm. Me thonë sepse është bebe, futën goja, apo e futën hund, apo e përbin komplet, edhe këto janë lodrat. Plot lodrat që shiten në Kosovë nuk ka as mosha se kur duhet me u përdorë. Që duhet pa tjetër me qenë dhe mosha prej cilës mosh përdorë? Pa tjetër se prej cilës mosh me u përdorë, sepse është vetëdijsimi ndryshe i fëmis. Kur i ka 3 vjet, i tregon që nuk duhet me kap edhe me hek baterin. E të tjerë, sepse ajo që mbyllet me një pak ma sigurt me demek, ajo edhe mundet me ra, me një përplas në bjen. Kështu që këto e në gjana cilat duhet për një me i shiku tek lodra cilat i blendë. Ato me pa edhe kushtet se sa i përshtohet të fëmijët. Të ke fundit mundet me shkru edhe 3+, mirë po të edhin që fëmijët nuk i zhën interesim ndoshta. Jo, apo mundet edhe me shkatru, nuk të kupton që zbën me nxjerr baterinë e tjerë. Ne evës librat ja majmë, do me thonë cilët janë me bateri, edhe na i kemi heq krejt bateria, do me thonë nuk lëshojnë zo ato libra kur gjo. Se mund t'jenë dëmshme ndoshta edhe për dëgjim? Jo, për dëgjim nuk e besoj, sepse janë për shembull zërat, këto gjuha e kafshëve, është e të tjerë, mirë po, unë të nkuam për konflikt që Eva e përplas librin, del bateria, edhe unë është çështje sekundash, mund dhe mësë me pas vëmendjen edhe Eva me futë në gojë, edhe mundet me përfundu edhe me fatalitet, kështu që duhet jemi më të kujdesshëm sigurisht. Shumë të kujdesshëm. Eva është në kopsht apo jo? Jo, fatkeqësisht jo. Për çfarë arsye? Po njëra prej arsyeve është që na aty diskutu tash, do të thotë lodrat, cilat përdoren në lodrat, ekspozimin tu, edhe ushqimi besa, edhe po mendoj që mundem me majtë në kontroll pite derisa të vedisohet edhe pak Eva, dhe nuk është e lehtë për këtë ata që kanë me thonë tash të vetë që po ki mundësi, jo s'ka mundësi asone. Mirë po, kemi për 7 orarin me Robertin, Roberti punon para dite, unë punoj pas dite. Roberti është bashkëshorti. Bashkëshorti e më prindi mashkulli Evës. Do thotë këto që kanë arsye? Po, janë arsye. Do thotë që unë për këtë kapsht nuk pas kam dëgju që ka... Tash po e shohim bashkarisht po ndjekim një kronikë që ka të bëjë me lodrat që përdoren në kopshtet e fëmijëve në Prishtinë. E shohim bashkë kronikën dhe rikthehemi edhe për pak minuta në studio me bisedën ku po bisedojmë për lodrat e rrezikshme për fëmijët. Rëndësia e lodrave në zhvillimin e fëmijëve konsiderohet si një ndër komponentët thelbësor në zhvillimin e tyre. Nëpërmjet lojës, fëmija rritet, zhvillohet, mëson shprehje të reja dhe krijon miqësi me të tjerët. Përderisa lodrat janë pjesë e rëndësishme për zhvillimin psikologjik të një fëmije, kujdes duhet pasur edhe në përzgjedhjen cilësore të tyre, në mënyrë që të mos kenë efekte negative në shëndetin e tyre. Shqetësimi për cilësinë e lodrave ka filluar para disa vitësh, kur dogana e Kosovës i dërgoi për analizë në Itali disa mostra e të cilat dolën jashtë standardeve ndërkombëtare. Ky shqetësim për cilësinë e lodrave është shfaqur përsëri ditëve të fundit, pasi Ministria e Tregtisë dhe Industrisë ka raportuar se prej 15 mostrave të lodrave të cilat i kanë dërguar për testim në Holandë, 12 prej tyre kanë dalë të rrezikshme për përdorim. Lidhur me këtë shqetësim për rrezikshmërinë e këtyre lodrave janë njoftuar edhe qerdet publike e private, duke vlerësuar se janë të kujdesshëm në përzgjedhjen e lodrave dhe se nuk posedojnë lodra të rrezikshme. Kadria Aslani, drejtoresh e një prej qerdheve publiko-private në Prishtinë, thotë se për t'ju larguar lodrave me përmbajtje të rrezikshme, nga fillimi kanë përdorur lodrat prej druri. Lodrat kanë shumë rëndësi për fëmijët, sidomos në zhvillimin e shkatësive motorike, kreativitetit, imagjinatës dhe në zhvillimin e fëmijëve. I kemi përzgjedhur lodrat e drurit për arsye se janë më ekologjike, janë më të pastërta, janë më kreative për fëmijët dhe fëmijët mund ta zhvillojnë imagjinatën nëpërmes lodrave të drurit në krahasim me lodrat e tjera. Lodrat zakonisht i porosisim televizorët, po në shumicën e rasteve porosisim edhe nga jashtë. Sa janë të pastërta këto dihet se druri është ekologjik. Pastrohet shumë lehtë edhe shumë i përshtatshëm për fëmijët.
Edhe edukatorja Muzafere Hasani në një prej qerdheve private në Prishtinë thekson se në përgjithësi përdoren lodra pridrore, por që kanë edhe nga plastika, të cilat sipas saj janë në përputhje me standardet ndërkombëtare dhe nuk janë të rrezikshme për fëmijët. Që 7 vite që punon kopshte, ne jemi të pajisur me lodra didaktike. Po, janë të shtiftuara. Shpështit njëve vetë, janë krejt drurit dhe krejt lodra pino, lodra didaktike. Ne lodra zakonisht qysh muate i blemi në Ikea në Greqi, këtu në Gjambo. Besoj që në kopshtin tonë s'kemi pasur as një shqetësim, as një kërkes nga prindrit, duke marrë parasysh të rikujtojmë kohën kur kemi qenë e fëmi, ose më mirë them kur kanë qenë prindrit tanë fëmi, sa lodra ka pas në atë ko, edhe sa lodra kemi tash. Është duk shumë numri ma i madh tash. Po këto është edhe ana pozitive, mundu me thonë që është vetëm se fëmijës, do me thonë se cilit fëmi i plotësohet dëshira ta ketë lodrën që dëshiron. Po ana negative, edhe si shupon nga analiza, është me €1 ti po mundesh mja plotësu dëshirën. Po kvaliteti i lodrës, për shembull kemi na edhe puzzle-ën. Kjo loja është shumë edukative. Është lojë didaktike, fëmija përmes kësaj jo vetëm se zhvillon inteligjencën, po dhe kënaqësinë maksimale arrit në fund qëllimin, do me thonë që e ka plotësue. Kemi edhe kube, edhe ato i kanë... Edhe lodra ndryshme që fëmijë ndoshta prindrit ja japin fëmijëve me vete në kërë, lodra që janë plastikës dhe që janë të rrezikshme ndoshta për shëndetin e tyre. Kemi hasë dhe në disa raste, po unë e hasë edhe në për qytete, në për shesh, në për dyqane tona ndryshme, se çfarë lodrash mune me ble, do me thonë. Po ka pas raste edhe në kopsht, kur prindri e ka sjell fëmin, ndoshta me harqe, me shkizat holla, ku fëmijët munen me dëmtu njani tjetrin, me pistoleta. Ndoshta pse në kopshtin tonë nuk ka asnjë lodër e rrezikshme, mund me qenë edhe shkaku sepse na si staf edukativ gjithmonë kena luftu për me eduku fëmin. Përveç aktiviteteve me lodra, në qerdhe praktikohen edhe aktivitete tjera, të cilat kanë ndikim shumë të madh në shëndetin dhe në zhvillimin e tyre. Kopshti Botanika ka marrë projektin para 2 viteve, botanistët e vegjël që ka pas për qëllim vëdësimin e fëmijëve për ruajtjen e ambientit. Ky projekt shkon në vazhdimsi, ku fëmijët njoftohen se si të ruajmë ambientin, si të ruajmë ujin, si të ruajmë hapësirat e gjelbruara, si të ruajmë drurin, edhe është projekt që ka hyrë në punë edhe që ka funksionuar edhe tek fëmijët. Aktivitete zhvillojmë për shembull para xhumit, gjithmonë i kemi prallat, se dhe fëmijët shumë i dojnë. E praktikojmë shumë kuzhinën e të vegjëlve. Oborri siç po shifet është pothuajse gjatë stinëve të nxehta prezant çdo ditë. Një herë mujt e përdorim metodën e ekstruzionit, metodën e 5 vargshit, metodën hapas hapin, varet çysh është tema, kemi, po edhe pjesa e lojës është gjithmonë aktive. Duhet cekur se gjitha lodrat që janë vlerësuar si të rrezikshme për përdorim janë me origjinë nga Kina. Vetëm në 10 vitet e fundit, Kosova ka importuar rreth 80 milion euro apo 20 milion kilogram lodra nga ky shtet. Ato shiten në dyqane të ndryshme në Kosovë me çmime shumë të ulta, ndërsa alarmi është përhapur për lodrat slime, e cila është një lloj lodre në formë plasteline. Ajo është kategorizuar si lojë e rrezikshme dhe është në listën e sistemit të sinjalizimit të shpejtë të Komisionit Evropian, si lodër që është ndaluar të shitet në vendet e BE-s. Lodrat dhe pjesët përbërëse të tyre duhet të kenë forcinë e duhur mekanike, pa u thyer ose pa pësuar shtrëmbërime që paraqesin rreziqet të cilat mund të shkaktojnë dëmtime fizike të fëmijëve. Testin për këto veti që duhet t'i kenë lodrat nuk e kanë kaluar as disa lodra të tjera, si kukulla, revole, lodra uji, set kafshësh, të gjitha me origjinë nga Kina. Lodra me rrezikshmëri për jetën dhe shëndetin e fëmijëve konsiderohen edhe shilarëset dhe paralelet e kualitetet të dobët nga të cilat mund të vijë deri tek dëmtimet fizike të fëmijëve.
Rikthehemi në studio të nderuar shikues, ndoqëm kështu një kronik të përgatitur në njërin prej kopshteve të Prishtinës ku kishin preferuar që më shumë të përdorin lodrat prej drure. Ne po vazhdojmë bisedën në studio me Getoar Mulliqi Boja, e cila sot ka ardhur si nën edhe për ta shprehur shqetësimin e saj, do thotë për lodrat të cilat po i përdorin fëmijët në përgjithësi. Getoar na përmendë pak më herët që Eva nuk është në kopsht. Në anën tjetër pam një prej kopshteve të Prishtinës që ka filluar, do thotë që lodrat i përdorin të drurit. Ka Eva lodrat drurit edhe sa do të janë tërheqse nëse më i me qujtë për të? Një lodër e drurit nuk është se mundet me qenë tërheqëse njëjtë për syrin e një fëmijë i cili fillon mi vret në gjyrat, sa është një lodër plastike, sepse sa do intenzive me qenë gjyra në dru, pra përthithet prej drurit edhe nuk e ka në gjyrën e njëjtë. Mirë po, prej qka kom lexu gjatë gjithë kohës edhe qka po shoh prej lojrave të drurit cilat i ka Eva, janë lojrat të cilat e zhvillojnë inteligjencën tek fëmijë, sepse janë zakonisht sikur këto që po i shohim tash, janë mëson emrat e pemëve, pedlimeve, mëson emrat e kafshëve. Pastaj një lodër që ka Eva të jashtëzakonshme, e ka dhurat nga një mike imja, është format e kanë nga një mbajtëse aty, edhe format pastaj lojrës që e ki ndorë me gjetë me fut në formë, do me thonë që a fut trurin në funksion, për dalim prej një lodrë cilën veç e kishë mbajt në dorë. Pastaj e ka setin e tenxhereve, sepse unë jam një pjesë të konsiderueshme të kohës në kuzhinë dhe ideja për me bo edhe Evën, për me lujt me lojra, në kuzhinë, gjatë kohës që jam të gatu mësë më ardhë, më afrute të shporetje të tjerë, ja kam ble edhe këto lojra, edhe mira atyre është nuk po thehen, nuk bojnë zhurme, edhe Eva nuk po e tërhek druri me kërsitën, dhe tash Eva ka fillu, po gatun me mu, do me thonë, edhe kështu, mund kujtohet, kër kam qenë fëmijë, sepse sa do që nuk ka pas në Kosovë shumë mundësi për me zgjedh lojra, kur po flasë për fillim vitet e 90-ta, unë e di që gjyshja ime mu ma ka marru një lodër prej drure. Do me thonë, një copë dru drejt këndsh, e ka pështjel me një material të bardh, sigurisht pelen ka qenë, ja kanë gjitë 3 fije me vonicë, edhe e ka vizatu një bebe në gjomë. Do me di që ajo ka qenë, do me thonë, kom qenë, atë që rritun sa me mbajt në mend, edhe kjo ka qenë lodra ime, edhe shumë kisha pas qef me mujtë mja bo edhe Evës një ashtu lodrë, se Eva ka qef lodrat bebe zakonesht, edhe me mujtë mja punu një lodrë prej drurit. Po, Getoar, na përshojmë se sa e kujdeshme jesi nënë, po, a është i vështirë kjo ndoshta me përballu gjithë këtë, sepse nuk janë vetëm lodra, ndoshta na në shpërëthohemi edhe prej gjanave tjera, cilat fëmijët mujnë me i futë në gojë. A është e vështirë edhe kjo pjesa tjetër, do të të që momentin... Ma ndë i kemi ujën në shishet plastikës, do të me futë në shishet... Ujën ja kom ble në shishet të gjamit, për shambull, shishet gjamit, po. Gjithmonë ja kom ble, tash është rrit Eva, do me thonë është një paketimi cili është për fëmije dhe thuhet se plastika e cila është vetëm një herë përdorur, nuk është e rrezikshme. Rreziku vjen prej plastikave të cilat përdoren vazhdimisht. Sikur të nasë ndodhë, do me thonë, bile po është një foto shumë të mirë, paketimet ishin të brendume, ndërsa në gjyra mrenda ishke diçka tjetër, ta këtu e në pijet e balkonit, do me thonë nuk ndodhë veç në Kosovë. I kanë vequ do të të me një gjyra? Jo, në shishen e Coca-Colës kishte rasaj për shambull. Do me thonë, të mbushura me produktet të tjera edhe të tanë pijet e balkonit, edhe të nërë është kjo, do me thonë, plastikat e gjemit ose akulloreve madje. E dim që të na, sidomos gjyshet tona, nuk kam pas ma herët, duhet me planu, me arsyetu, mirë po, nuk janë të shëndashme një shërby një fëmijë, ato gjana, do me thonë është në regull nëse përdoret një herë, mund që është edhe në treg, me na servu produktet të tjera, do me thonë kanoqe, me nëj kavanoz qelqe e të tjerë, sepse në drurit nuk munde me u fut, po jemi të ekspozum gjatë gjithë kohës, a mundemi me shku edhe në lokal ku tavolina është plastike dhe në po dyshoj shumë që ato tavolina janë të certifikume, apo i kanë testu se kanë kimikale apo jo, mi po e rëndësishme shumë është që mos me pas kontakt me to gjatë gjithë kohës, po sa që është kontakt fizik, aq më tepër në moshën kritike, kur beba gjithë shka
e testojnë në gojtë vetën. Po, Gjetuarva, a është e vështirë kjo se ti si nën, për shembull bashkë me Evën, shkoni për të qëndru te shoqet e tuaja, po te shoqet e Evës, dhe në ndërkohë ata fëmijë për shembull i kanë ato lodra, edhe pak është vështirë ndoshta me çdo herë me largu prej asaj. Mendon që ndoshta kjo mund ndikojë edhe ndoshta në zhvillim psikologjik më pastaj të fëmisë në një anë tjetër apo Unë fatmirësisht e kom po atin e mirë për krejt që e njohin Evën, e din që Eva i ka lodrat e veta që shumë e lidhën me to, bile në shtrati kemi ato lodra fjemë të gjithë me Evën dhe me lojrat e Evës, edhe mundet ju duk interesant diçka, mirë po 90% të kohës e ka qenin e famshëm Eva ndorë, edhe një brirëshen, dhe me thonë teni edhe brishe, duhen me qena aty gjithësëse, edhe me bebat vogla nuk i ka shumë raportet mirë, e fëmijët të matë mdhaj zakonisht në shumë imbrojnë teritorin e vetë dhe lodrat e veta, edhe Eva nduke që nuk është insistuse. Mirë po, ta shiturit, ndryshon, natyresht, po, ka me qenë problem, natyresht, po prapë për thamë nuk është njëjtë, sikur me pas kontakt një herë një avë, kërë unë mundem me shku dikon. Si gjithë herë? Si sikur me pas 24 orë, dhe me thonë me flajt me to, me lujt, me futë në goj, mu ushqy me to e të tjerë. Dhe me thonë, nuk përdu mu bo ekstremiste, sepse po është që ma shumë Shohin në tjera në këtë formë, me qenë se po e përmend? Po, pak po, do me thonë se merë edhe komentit atila që s'ki veshti fmi, hajtë se nuk u bo nome, e të tjerë. Mirë po, për thëmë prapë shëqërona me nona cilat janë të kujdeshme. Fundja, mu Eva nuk më ka thonë lindëm, unë kam vendosë me lindë Evën edhe kam për qëllim që diri sa të pavarsohet komplet, mu kujdes për të në formën më atë mirë, sepse këto e në gjana që nuk ndikojnë tash, mirë po në të ardhme ndikojnë pa tjetër. Për shambu, veç edhe sot, PVC-ja është e të mërshme, sepse mundet me ndiku edhe në shëndetin mendor të fëmijës. Po ndërprej edhe një herë, sepse për fund do cilëm edhe një kronik tjetër të përgatitur kohë më parë me Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik nga kolegu Faton Salihu. Nga kjo kronik do të mësojmë se me cilat sëmundje mund të atakohen fëmijët tanë në rast se nuk kemi kujdes ndaj lodrave të cilat ata i përdorin. Duke e ditë përbërjen e lodrave, duke ditë edhe mënyrën si ndahen lodrat të paktën, për arsye se ato kanë mundësi që ta dëmtojnë shëndetin e fëmijëve në radhë parë në disa mënyra. Për shembull, kemi lodra të zhurmshme. Shumica atyre lodrave të zhurmshme me të cilat luajnë fëmijët e kanë mbi 80 decibel zhurmën që mundet m'ia dëmtuar dëgjimin. Kemi lodrat e buta dhe të imta, të cilat fëmijët mundin me i përbi dhe mund me i shkaktu pastaj dëmet të tjera në organizmin. Zakonisht të lodrat e plastikës përbëhen prej polivinil kloridit. Është një substancë plastike, por që të cilës i shtohen ftalate në mënyrë që kjo substancë plastike të zbutet, të bëhet pak më elastike, në mënyrë që të krijohen forma të ndryshme të lodrave. Ftalatet realisht në masë, nëse përdoren sasi më të mëdha, janë të dëmshme. Ftalatet sipas hulumtimeve interferojnë me hormone, kështu që efekti kryesori dëmshëm shëndetësor është disruptori hormonal, që nënkupton që mund të kenë pasoja edhe në rritje dhe në zhvillim, mund të kenë pasoja të tjera edhe të sistemi reproduktiv, edhe i vajzave dhe i djemve, po njëkohësisht mund të çojë edhe në kancer. Rikthehemi për herë të fundit në studio të nderuar shikues. Ndoqëm kështu një kronik të shkurt, një intervistë shkurt të përgatitur do thot nga kolegu Faton Salihu. Mjekja tregoi disa prej problemeve që mund të shkaktojnë, por sigurisht ka edhe probleme të tjera të cilat ju i keni lexuar dhe jeni informuar çdo herë gëtuar. Po të duket që pjesa që më ka të merru më shumë, do të thonë, sepse kur kam lexuar çështja më herët sistemin riprodhues, pastaj sistemin mendor, ndikon në veshkë, sepse zakonisht toksinat i sulmojnë këto organet ma vitale që janë dhe ndikojnë, sigurisht nuk e di, nuk me mjekësi që është funksionan, me për logikisht për mendoj futet në gjake dhe pastaj lirohet në trup dhe kjo ka qenë të mërshme kur e kom lexu edhe ma ndej gjatë gjithë kohës e pa ta mundu shumë vetën të mendu se me qka ka pas Eva kontakt, cilat janë ato produkte që kanë mujt me i shkaktu diçka, po edhe ashtu që sheta dhe doktoresha, do me thonë, në kontakt ma të vogël, apo në sasi të vogël, nuk është se mundën me... Shkaktu ndërshën shumë problema, po jo? Diri në këtë masë që folja unë, që i përmenda, do me thonë, këto probleme, mirë po nëse bohet për diçmëri edhe diçka e zakonshme,
atëre sigurisht që i ka efektet anësore, fatkeqësisht. Gjetar, erdhëm kështu deri në fund të bisedës, biseduan të thotë në cilësinë e prindit, shqetësimin që keni ju dhe sigurisht edhe shumë prindër tjerë cilat fëmijët atakohen do të thotë me këto lodra dhe nganjëherë janë të imponueshme për ta. Cili do të ishte mesazhi jot në fund për ta përmbledhur dhe për ta përfunduar temën si është më miri? Është e dhëmshme mi thonë fëmijës ju. Unë i kam akuzu prind që kam thonë që të shpota më në qëtash, për një ma është e dhemshme. Mirë po ku vjen puna për shëndetjen e fëmijës, atëherë duhemi mi u thonë ju. Edhe më mirë me vjeni lodrë cilësore, ka në Kosovë shumë lodra cilësore, edhe të testuara edhe krejt, bile edhe me këtë trendin e fundit janë testu, edhe vazhdojnë me qenë treg, duhet me ditë se ku me i vli, edhe më mirë një cilësore, se sa tri cilat mundën me shkaktu probleme, me na kushtu këza ma shtrejt shërime. Gjetuar, më falenderoj shumë që gjithë e koti është pjesë e Imazhit, falenderit për gjitha këshilla dhe opinionet e juaja, përshpresoj në një vedisim edhe më të madh të prindërve, sidomos edhe prindërve trinj, të cilët tani më kanë fëmijë dhe duhet të kenë kujdes do të thonë për dërimin e lodrave. Sigurisht ne po shpresojmë që edhe institucionet, Ministria e Tregtisë dhe Industrisë me do të thotë institucione tjera kompetente të kryejnë punën e tyre që mos të kemi do të thotë të lodra të tilla në tregun tonë. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, këtu edhe erdhëm në fund të emisionit. Para se ta përfundoj, po ju jap një informatë që intervistën e paralajmëruar më herët me Ragmi Mustafa, kryetarin e ri të Këshillit Nacional të Shqiptarëve në Preshev, do ta sjellim nesër për arsye se sigurisht ka pas komunikacion dhe është bllokuar në komunikacion. Ne dim se si është komunikacioni në Prishtinë në këtë kohë, gjithë lëshohet do thënë nga puna, gjithë janë duke shkuar në shtëpi, por intervista do të jetë sigurisht nesër. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe bashkë miru takofshim. Thank you.